Ka nisur sot para dite në salën sportive Farjoti të Tiranës, Kupa e Federatës Shqiptare të Volejbolit për femra. Marrin pjesë 6 skuadrat më të mira të sezonit të kaluar, të Huta e Durrësit, Studenti, Lushnja, Partizani, Tirana e Dinamo. Ndeshjet do të vazhdojnë 5 ditë. Në takimin e parë, Studenti ka fituar me vështirësi 3-2 ndaj Tiranës. Një takim i ekuilibruar deri në fund, Tirana fiton setin e parë dhe të katërt, ndërsa Studenti setin e dytë dhe të tretë. Duke u treguar me kujdesme në pikët e fundit, Studenti e fiton setin final 17-15 dhe të krijë takimin 3-2. Lushnja fiton 3-0 ndaj Partizanit duke mbyllur takimet e paraditës. Mbas ditës luetur takimi Teuta Dinamo, që ishte takimi më i bukur i ditës parë. Teuta e Durrësit kampione në fuqi, ndërsa Dinamo e drejtuar nga Kreshnik Tartari kërkon të rikthehet në famën e saj. Dy setet e parë janë më të ekuilibruarit dhe fiton 27-25 për Dinamo në seti parë dhe 25-23 për Teutën në seti dytë. Në dy setet e tjera Teuta luan më mirë, përfitonte nga gabimet e lojtarëve të Dinamos. Dy lojtarët me përvojë që akvizonte Dinamo, Deda dhe Ferra, nuk arrin të përballojnë përvojën e Teutës kampione, që fiton setin e 3 dhe të 4 dhe krijë takimin 3-1. Nesër në ditën e dytë të Kupës Federatës Shqiptare të Volejbolit, do të luajnë Dinamo Partizani në orën 9, Tirana Lushnja në orën 10:30 dhe Teuta Studenti në orën 15. Sportëdashit shqiptar do të kenë rastin të ndjekin në mbrëmjet e ekranit të televizorit futbollistët shqiptar që luajnë në Ligën e Kampioneve të Evropës. Nesër Maribor i Slovenisë, ekipi ku luajnë dhe dy shqiptarët Kliton Bozgo dhe Geri Çipi, do të vihet përballë skuadrës sonjore italiane Lazio. Takimi i vlefshëm për turin e tretë të ndeshjeve në grupe do të luhet në stadiumin Olimpik të Romës. Është hapur përsëri mundësia futbollistit të përfaqësuesit shqiptar Altin Haxhi për të transferuar tek skuadra e ligës parë spanjolle Celta Vigo. Para disa kohësh presidenti i Celta Vigos kishte deklaruar se nuk ishte interesuar për talentin shqiptar, pasi skuadra e tij nuk kishte nevojë për lojtarë të tjerë. Tani presidenti i Litexit të Bullgarisë, Grisha Grachev, ka bërë të ditur se shumë shpejt, ndoshta brenda dhjetorit, Haxhi do të transferohet në futbollin spanjoll. Bisedimet midis klubit spanjoll dhe atij bullgar kanë filluar dhe pritet zgjidhja e kontratës së Haxhit, e cila përfundon në fillim të muajit dhjetor.